Opozita ka renditur një sër arsyesh pse nuk do të votojë ligjet fiskale që qeveria ka paraqitur në Kuvend. Për kryetarin e grupit parlamentar të PD-s Alfred Rushaj, kjo paketë ka sjellë një reagim në unison të gjithë grupeve të interesit, pasi nuk ofron mbështetje, por vetëm rrit kostot në ekonomi. Paketa fiskale që shoqëron buxhetin këtë vit e para nuk është konsultuar me grupet e interesit. E dyta arrit pasigurinë si të ekonomisë familjare, ashtu edhe të biznesit. E treta shton kostot e pensionistëve, të bujqësve, të bizneseve dhe do ndikojë në rritjen e përgjithësi të çmimeve. E katërta, godet prodhimin vendas dhe favorizon importet. Dhe e pesta, nuk mbështet asnjë politikë të qëndrueshme ekonomike përveç se mundësisë për të rritur përkohësisht të ardhmën buxhetin e shtetit. Prandaj kjo paketë do të dëmtojë ekonominë shqiptare. Dhe për këtë ju ftoj të mos ta votojmë. Ndërsa për kryetaren e LSI-së Monika Kryemadhi, këto ndryshime ligjore janë goditja e tretë që qeveria po i jep familjeve dhe biznesit vendas. Buxheti i vitit 2022 prek në mënyrë direkte prodhuesit shqiptar. Paketa e re fiskale, e cila na është paraqitur sot, është goditja e tretë fatale që i vjen sot qytetarëve, menjëherë mbas tërmetit të 2019-s dhe më pas situatës të pandemisë. Sot ne duhet kishim të paktën një paketë e cila do të përkrahte drejt për drejt prodhuesit dhe fermerët, por këtë gjë ne nuk e shohim sot këtu. Është një buxhet i cili shkatërron përfundimisht sektorin më të rëndësishëm ku 52% e shqiptarëve jetojnë me sektorin e bujqësisë. Për numrin 2 të qeverisë Arben Ametaj, ky është buxheti më i madh në 30 vite dhe se në fokus ka qytetarin duke lehtësuar shërbimet. Është buxheti më i mirë i 30 viteve. Ja arritëm të mos ulnim investimet publike, edhe në kohë pandemie, ja arritëm mbi të gjitha të kemi paketat e reja sociale, po 15.000 familje të ndihmës ekonomike, që do marrin tre fishin e ndihmës. Dhe mandati tretë, më shumë se ç'është një mandat politik, është një mandat i shërbimit për qytetarët dhe për sipërmarrjen. Debati që ne bëjmë është si të kalojmë, si ta heqim punonjësin e shtetit nga ajo derë dritare ku shkon qytetari dhe sipërmarrja, dhe për ta lënë qytetarin drejt për së drejti online që të marrë shërbime transparente të sa më të shpejta dhe sa më cilësore. Paketa fiskale me rishikimin e taksave dhe tatimeve parashikon një rritje prej 5 miliard lekësh më shumë në arkën e shtetit, para këto që do të paguhen në finale nga qytetarët.